Policia e Shtetit në bashkëpunim me Prokurorinë e Krimeve të Rënda dhe Drejtorinë e Hetimit Doganor, mbi bazën e informacioneve të siguruara më herët dhe në analizën e riskut, pas një pune të mirë organizuar dhe koordinuar, ka arritur të finalizoj me sukses operacionin e koduar Last Know. Si rezultati këti operacioni, u bë e mundur kapja dhe sekuestrimi i një sasie rekord prej 613 kg e 350 gram lënd narkotike e dyshuar kokain me vlerë tregu mbi 180 milion euro. Hetimet kanë dokumentuar se lënda narkotike ishte nisur me kontenier nga Kolumbia, duke kaluar tranzit përmes Italisë, në Maltë e më pas, Ania ka mbritur në portin e Durrësit në Shqipëri në datën 19 shkurt 2018. Kokaina ishte e fshehur në kontenier me dysheme të dyfisht të ngarkuar me banane. Operacioni ka nisur gjatë mbrëmjes së datës 27 shkurt 2018 në portin e Durrësit, në momentin që nga ankesa e ligshme me banane u morë në dorëzim nga firma porosice Arbri Garden SHPK me pronar shtetasin AQ. Sasia e lëndës narkotike ishte e paketuar në 528 pako të mbështjela me letër në atriban me kode të vendosura nga trafikantët. Kontenieri i mbëritur në portin e Durrësit u mbajtë në vëzhgim të pandër prerë derisa mbriti në magazinin e firmës nga strukturat e policisë shtetit. Shërbimet e policisë kanë rrethuar në perimetrin e jashtëm objektin dhe më pas kanë ndërhyrë në brendësitë të magazinës. Pas kontrollit të imësishëm të kontenierit, kanë bërë të mundur gjetjen dhe sekuestrimin e lëndës narkotike. Nga tërësia e veprimeve të kryera, rezulton të përfshirë në këta aktivitet kriminal shtetasit dhe u arrestua në flagrancë Donaldo Lusha, 25 vjeç, lindur në Tropoj dhe banues në Tiranë, Armando Pezaku, 25 vjeç, lindur dhe banues në Durrës. Gjithashtu u shpallë në kërkim shtetasi AQ, pronari firmës ku u sekuestrua lënda narkotike. Autoritetet shqiptare po vijojnë hetimet ngushësisht me partnerët e huaj për të zbuluar gjithë lidhjet dhe personat e përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Ndërkohë, po vijon puna për evidentimin e pasurive të arrestuarve dhe të përfshirëve në këtë trafik narkotikësh. Policia e shtetit është e vendosur të godasë me forcën e ligjit çdo palikshmëri dhe aktivitet kriminal për të ndërtuar një Shqipëri më të qetë e të sigurt. Faleminderit. Kjo është në i përket fazës së hetimit dhe mund të përgjigjet shumë mirë prokurori. Atëherë faleminderit, përshëndetje gjithëve. Për shkak të rëndësisë faktit dhe të çështjes, aktualisht nuk mund t'ju japim detaje të tjera për sot. Hetimet për të çështje vazhdojnë. Organet ligjzbatuese në vend kanë qenë në alert prej kohësh për të kontrolluar të gjithë llojet e ngarkesave që vinin nga këto vende ku janë me risk lartë për importimin e këtyre lloj drogave, kështu që ne vlerësojmë që për aktualisht nuk mund të japim detaje të tjera pasi çështja po nënshtrohet një hetim intensiv. Faleminderit. Në mënyrën se si ka funksionuar gjithë ky grup apo mënyrën se si është bërë tranzitimi? Ky është rasti, mendoj, vetëm me një sasi lëndë të narkotike të lartë, kështu që aktualisht ne nuk mund të japim detaje të tjera, do shta në vijim, do mësoni detaje të tjera dhe për mënyrën në organizimit të trafikimit. Nuk mund të japim detaje të tjera, faleminderit. Nuk mund të patur sasi ato të tjera që mund të kaluar pa u evidentuar nga skamerit? Prokuror, ndjen se ku ishte pika finale mbrojtjes së lëndës narkotike? Për këtë po kryejmë Shqipëria për të goditur. Për këtë po kryejmë hetime dhe jemi të gjithë angazhuar, duke përfshirë policinë e shtetit, prokurorinë, drejtorinë e hetimit doganor dhe gjithë organet e tjera ligjzbatuese. Do koordinojmë në ngushësisht me partnerët ndërkombëtar edhe me prokuroritë homologe jashtë vendit për dokumentuar gjithë aktivitetin kriminal të këtij rasti. Ju faleminderit. Faleminderit.